Skënderbeu ka mundur të realizojë një kualifikim historik 4 minuta para se të përfundonte shtesa e dytë. Nureddin Oralesi ka dërguar topin në rrjet duke shkarkuar një goditje nga 20 metra. Kaq ka mjaftuar për të mundur skuadrën e Neftçi dhe ngritur në këmbë jo vetëm tifozët korçar për të gjithë Shqipërinë. Skënderbeu e ka dalë me sukses të kualifikohet në raundin e 3 të Champions League dhe kjo falin skuadrës të vendosur mjaft mirë nga Mire Eliosa në fush, pavarësisht milionave të azerve. Nga kapiteni i shkëmbit tek portieri i Shej, Orelesi, Lila e po dhe të tjerë, bën dy ndeshje të mëdha dhe pas 3 vitesh në tentativën e tretë, Skënderbeu ja doli të kthente futbollin në fest dhe tani në Korçë kanë arsye të krenohen me skuadrën. Ekipi nga Kazakistani, Shakhtar është kundërshtar i radhës për Skënderbeun. Ndeshja e parë do të luhet javën e ardhshme në Kazakistan, ndërsa ajo e kthimit pas 2 javësh në Korçë. Shakhtar ka eliminuar ekipin bielorus Bate Borisov dhe tani ka mundësi të përballet me kampionët e Shqipërisë, që eliminuan në mbrëm kampionët e Azerbajxhanit, Neftçi Baku. Skuadra Skënderbeu e meritonte